Ani ne gade pro shkollë. Po të transferuar në vendin ku tash është përgatitur zgjo për vlerësimin shëndetësor për gjithë plan individual për gjithë fëmijët edhe për shërbimin gjithashtu. Kështu që bëhemi gati për të transferuar ndërkohë që presim edhe për familjarët e mi. Sa më vjen? Jo, jam këtu, po sa për të shkuar. E vërtet sa duhet apo më? Ku jam? Ja. Ti të ta. Po ja. Ha? Si ta kove apo si ta kove? Jam takuar. Familjarët, na i kanë. Mami.